Sulmi rus në Ukrainë ka nisur tu kushtoj shtrenjtë edhe gazetarëve, pavarësisht se detyra e tyre është të raportojnë atë që ndodh, forcat ruse kanë nisur ekzekutimet. Mediat ndërkombëtare raportojnë se forcat ruse kanë hapur zjarr ndaj një furgoni duke vrarë gazetarin Brent Renaud, ndërkohë që është plagosur një kolegu I tij. Pushtuesit vrasin në mënyrë cinike edhe gazetarët e mediave ndërkombëtare që po përpiqen të tregojnë të vërtetën për mizoritë e trupave ruse në Ukrainë. Sot një korrespondent 51 vjeçar I medias me famë botërore New York Times u qellua për vdekjen në Irpin, një tjetër gazetar është plagosur. Aktualisht po tentojnë ta nxjerrin viktimën nga zona e luftimit, tha shefi I policisë në rajonin e Kievit, Andri Nebitov. Ai ka publikuar edhe një letër njoftim dhe pasaportë gazetareske editoriale sipas së cilës bëhet fjalë për gazetarin shtetasin amerikan Brent Renaud. Gazetari amerikan është qelluar për vdekje në qytetin Irpin jashtë Kievit, thot policia. Shefi I policisë së Kievit tha se ai ishte shënjestruar nga ushtarët rus. Dy gazetarë të tjerë u plagosën dhe u dërguan në spital. Është vdekja e parë raportuar e një gazetari të huaj që mbulon luftën në Ukrainë, po qarkullojnë foto që tregojnë një ID shtypi për Renaud që është lëshuar nga New York Times. Në një deklaratë gazeta tha se ishte e pikëlluar kur dëgjoi për vdekjen e Renaud, por se ai nuk po punonte për gazetën New York Times në Ukrainë. Ai ka punuar për herë të fundit për gazetën amerikane në vitin 2015. 10, tha New York Times, dhe idea e shtypit që ai mbante në Ukrainë ishte lëshuar vite më parë. Nuk është ende e qartë se për kë punonte Renaud në Ukrainë. Kush ishte Brent Renaud? Ai ishte një regjisor fituesi I çmimeve Peabody dhe DuPont, dhe në dekadat e fundit ka prodhuar filma dhe programe televizive me vëllain e tij, Craig Renaud. Vëllezërit Renaud janë më të njohurit për rrëfimin e historive njerëzore nga pikat e nxehta të botës. Ata kanë raportuar mbi luftrat në Irak dhe Afganistan, tërmetin në Haiti, trazirat politike në Egjipt dhe Libi, luftën për Mosulin, ekstremizmin në Afrikë, dhunën e kartelit të drogës në Meksik dhe krizën e refugjatëve të rinj në Amerikën Qendrore. Dy vëllezërit kanë fituar shumë nga çmimet kryesore në televizion dhe gazetari duke përfshirë një çmim Peabody, dy çmime Columbia DuPont, dy çmime të klubit të shtypit jashtëtetit, një çmim Edward Morrow, një çmim IDA, një nominim DHA për regjisorët më të mirë dhe shumë nominime Emmy. Filmat e tyre kanë marrë gjithashtu vlerësime nga kritikët në Entertainment Weekly, Rolling Stone, Forbes, USA Today, New York Times, Filmmaker Magazine, Los Angeles Times, The American Cinematographer. Craig dhe vëllai I tij Brent themeluan gjithashtu festivalin e filmit Little Rock dhe Institutin e filmit në Arkansas. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.